Bashkia e Tiranës parashikon ndërtimin e 50 këndeve të reja lodrash për fëmijët në kryeqytet. Kryebashkiaku Erjon Veliaj përsëriti thirrjen se investimet e bashkisë duhet mirëmbahen dhe premtoi se ato do të vijojnë në çdo lagje të Tiranës. Ne do fillojmë edhe tek bloku tjetër, fushën e Kalçetos, por duhet të kemi parasysh që tani që kemi lodrat dhe Kalçeton nuk është dorim pa bërë mësimet. Pra do vazhdojmë të lexojmë libra dhe do vazhdojmë dalim me 10 apo jo Kalamaja. Kështu që në këtë mandat ne mbyllim me rreth 50 kënde lodrash edhe mezi pres që 4 vitet e tjera të bëjmë edhe 50 kënde tjera lodrash. Veliaj tha se bashkia do të vijojë mbështetjen me bursa për nxënësit ekselent të Tiranës. Për gjithë ata që do shkojnë në klasë 6, bashkia jep edhe një bursë, t'u japim edhe disa fonde me të cilat mund të blini më shumë lodra ose mund të qirasni shokët ose mund ndihmoni gjyshin dhe gjyshen. Mos harroni që dilni me 10 me 10 me 10. Kush është i mirë i bën gjitha, pra bën edhe qefin, edhe lojen, edhe librat, edhe mësimet. Dakord? Mirë, ishte shumë kënaqësi, pushime të mbara. Ndërkohë, punonjësit e bashkisë kanë rigjeneruar gjelbërimin e sheshit rekreativ në bllokun e banimit në rrugën Bajo Topulli dhe mirëmbajtjen e moduleve të ndryshme të lojrave për fëmijët.